Nënkryetari i PD Shkodër Qashif Hoxha duke folur për procesin e primareve deklaroi se në radhën e Demokratëve Shkodran që në fillim ka patur një unitet nga strukturat dhe gjithë anëtarët për të dhënë mbështetje kryetarit aktual të bashkisë Bardh Spahinë I cili mori pjesë si kandidat I vetëm në këtë proces, arsa ky votim në primare ishte I panevojshëm shprehet Hoxha. Ka një qetësi të jashtëzakonshme, na kena zgjell kandidatin pa pa kundërshtar, po edhe në qytete tjera, gora ka kanë krejtësisht evropiane, s'ka pas as manipulim votet, as lobbying votet. Ky proces nga më demokratikët që historia politike e bot s'ka nxjerrë, po funksionon edhe te Partia Demokratike për herë të parë të një forcë politike në Shqipëri. Me të vërtetë edhe na jena nxënë një fije ngushtë, sepse Në qovë se sot Bardh Spahinë është kandidati vetëm primare për kryetarin e bashkisë Shkodrës, kjo të regon se strukturat kanë marrë fjallën. Të thirja këtyn e këtun votim, në më ka kanë pak e vështirë, bile une në një takim që I këna banë kërësia partijës bashkë me kryetarë grupë seksione, unë kam kena dhe polemik në lidhe me këte. Ja, nuk kam këntu kërku që të kena ma shumë kandidat, po kam kujtu që nuk ka arsi për më banë kë votim. I pyetur për protestën e 6 dhjetorit që do të jetë në Tiranë në një ditë me samitin e Bashkimit Evropian, nënkryetari I PD tha se pavarësisht bllokimit të rrugëve, askush nuk e ndal vullnetin e demokratëve për të protestuar dhe nëse do të provokohen përplasje, përgjegjësia do të jetë e qeverisë shqiptare dhe jo demokratëve që protestën e kanë si një mikpritje ndaj liderëve evropian. Një protestë në shenjë mikpritje për liderët evropian që vinë këtu. Kjo është edhe miuru mirëseardhjen aty, por njëkohësisht është edhe miu tregu aty se sa jena. Nuk jena aq sa Edi Rama, me disa përfaqësues të tyre diplomatik në Tiranë ju tregojnë qeverive të veta. Ne nuk e dim pjesën e vështirësisë, ata kanë lajmëruar që kanë mbyllur rrugët, po nuk mund t'ja mbyllin vullnetin njerëzve. Si do shkonin për me mikprit ata njerëz që vinë, po nëse ata kanë menduar që këtë mirëseardhje që na ndonam ju ban udhëhesve evropian. Në që ose da kanë mëndu me këthynë për plasje, atëherë përgjësia është të tyne. Në jena për protest paqësore, për mirë se ardhje. Partia Demokratike e Shkodrës bashkë me procesin e primarve ka bërë gjitha përgatitjet edhe për protestën e 6 dhjetorit e cila është më rëndësishmja për shkak se zhvillohet në një ditë me samitin e BE.